Në muzej etnologjik ne kemi fillu dykun në vitin 2006, me 11 shtator, kemi bo hapjen, edhe ato e vrejmë se çdo vjet kemi më tepër turist huj, krasu me vizitor të vendor. Kjo është një dukuri që e hasim jo vetëm në Kosovë, por edhe në vede ndryshme të botës, ato që e kemi ofër nuk e vlerësojmë do shumë, nuk e çmojmë. Mirë po duhet jetë krahas lëndëve mësimore, kisha me thonë më tepër në shkollat, kemi aktivitete ndryshme të cilat lidhen me muzeun. Nga se muzeu është vendi kur ruhet edhe trashëgimia kulturore e një vendit. Të vizituan është më shumë, me që e di që janë në programet e tashmë e mësimdhënësve të fillore dhe kanë fjalën që vizitojnë muze, vizitojnë edhe objekte të tjera që kanë të bëjnë me trashëgimin kulturore. Po, po, nuk e hasim shumë që kemi vizita për e tyre, ma te për jenë duke u fokusu kur kemi festa. Ndërka që muzeu është i hapën gjdo dit, përvest hanëve, gjdo dit funksionon, është papages, edhe kanë mundësi që dvinë gjdo dit, jo vetëm fëmijët, jo vetëm shkollat, po se cili qytetar. Nëse do në të shoh objektet e periudës shekullit 18, që ende i kemi në qytetin e Prishtinës, që duhet vlerësohen nga të gjithë.